Mirëmbrëma të dashur shikues, mirëmbrëma ju që po na ndiqni në ekranin emocional televizion. Jemi në natë me Aulonën në një emision i cili do t'ju trondis. Sot është një emision i cili do të mbahet më ngjat, do të flitet shumë për gjëra që do të ndodhin këtu sot. Akoma nuk më besohet se çfarë kemi përgatitur dhe çfarë bombash do të plasim. Për çfarë bëhet fjalë? Po i çu për asgjë. Kote tha se emision se gjithmonë do kemi të njëjtet personazhe, do të thonë. Personazhe do thonë gjëra interesante, do japin ca lajme, do bëjmë ca intervista, jo se është ndonjë gjë kështu wow, po tash futem dhe njërin kështu të bëj siç bëjnë gjithë portalet që i lexon ku do të nisim me tituj bombastike. Ju nuk t'i besoni syve se çfarë ka ndodhur. Shokuese, tronditëse, etj. Etj. Me radhë, ndërkohë që kur hap artikullin, fakt, thjesht lexon, ku dion se çka ka ngrënë Luizi për mëngjes, apo një recetë me avokado dhe me vezë që nuk e kishit provuar kur më parë. Dhe nisi pikërisht nga kjo moda që ka shumë vite në fakt e portaleve tona, thash, po e provoj dhe unë, po bëj një eksperiment në thojza, nisur nga një lajm që qarkulloi para disa javësh, një deklaratë që unë bëra në lidhje me Louise Eilin, dhe se si po mos fitonte, do DJ Tirana. E po mendoja, si do ta kishim pasqyruar këtë lajm, portalet e ndryshme, ato portalet kryesore, MNZ, që gjithë ne lexojmë çdo ditë. E nisi me të parin, për shembull. Është syri.net. Si do ta kishte pasqyruar, si do të ishte titulli? Socialistja Aulona Musta trondit shqiptarët. Ja çfarë për tracarin e demokratëve Louise Eilin. Dhe njerëzit do thoshin, "Oh, po, po, çfarë ka ndodhur?" Kur të lexonin artikullin, asgjë. Kalojmë tek një tjetër, është News Bomb. Aulona Musta plas bombën. Gati TV. Ok, se portalet në njëherë shkruajnë edhe me gabime, ju të gjitha keni vënë re, madje shpesh shkruajnë me gabime, gati t'i vej zjarin Tiranës për Louise Eilin. Shumë mirë, këtu do më këshin pëlqy njerëz, do këshin të mbrava Aulona, do më këshin komplimentuar, do këshin atë polur, sa se do e lezonin fare artikullin brënda si gjithmonë. Kalojmë të portali tjetër, shqiptarja.com, Aulona Musta gati t'i vej zjarin Tiranës për Louisin. Ja pamjet me dron nga pjesëmarrësit në protestën e saj. Pa, pa. Edhe vetë kur i lexoj këto, bëhem kurioze dhe them që prita lexoj një brenda çfarë po ndodh. Ç'është kjo protestë që po organizon Aulona për Luizin? Ka mbaruar Big Brotheri. Kalojmë tek një portal tjetër. Jemi tek pjesa e showbizit tani, pak më roz. Anabeli do shkruante: Aulona Musta dhe deklaratat e saj për Luizin. Përse të ushtruarit e tepërt në palestër japin më shumë pasoja negative se pozitive? Pa lidhje fare domethënë me deklaratën time, por çfarë rëndsi ka kjo? Rëndsi ka të bëjmë një titull që është interesant. Icon Style, Aulona Musta piromane, ja çfarë është e gatshme ajo të bëj për Luizin. Interesant si titull. Shkojmë te një tjetër gazetë Showbizi, portal Showbizi. Kryefjala, Aulona Musta i vë zjarrin Tiranës, pesë arsye pse duhet ta ndez flakën tek bashkia. Se normalisht kryefjala do që t'i bërë flakën bashkisë, kështu që në atë rast, edhe pse nuk ka lidhje, e vendos në titull. Por kemi dhe sportin, kemi dhe gazetat e sportit, se nuk mund rria unë me emrin Musta, mos kisha një titull bombastik në një gazetë sporti. Panorama Sport, vajza e Perlat Mustës gati të djegë ekipin e Tiranës që ta fitoj kampionatin Partizani. Mund t'ishe bërë dhe Vllaznia në fakt, nga që Luizi është me Vllaznin, po gjithsesi, kjo ishte një ide se si portalet edhe kryesisht titujt që ato vendosin tjetërsojnë çdo gjë, çdo lajm që prodhohet, çdo intervist, çdo personazh që i ka zënë frika çkretët dhe të flasin. Prandaj nëse i vini pak gishtin kokës dhe përpiqeni të bëheni pak më të mirë, nuk na bëni keq, përkundrazi, na bëni gjithë mirë, jo vetëm ne, por mbi të gjitha audiencës që ka nevojë të edukohet pak nga portalet apo jo. Shkojmë mirë tarë të flasim. Edhe pse në fakt kjo fjalia blogeria e parë shqiptare është bërë çiksi përsëritëse sepse e dëgjojmë shpesh, në fakt ajo që kam përballë sot është më të vërtet në mos e para, një ndër ato të para fare që i numëroni me gishtat e dorës njëre një kohë blogere. Është gjithmonë me stil, gjithmonë e qeshur, gjithmonë shumë aktive, Angelina Kotori. Faleminderit që jeni në natën e Aulonës.
të jesh blogere, influencer, sot është si të jesh personazh publik. Edhe ndonjëherë ka shumë shumë peshë dhe ndjekës dhe dëshirë për të mësuar. Si amin. Shyqyr. Po, është jo, vërtet. Po, e vërtet është. Domthon, influencer tani kanë zënë një peshë shumë të madhe në media sociale dhe jo vetëm aty. Dhe për këtë ndjem shumë mirë. Ndjem shumë mirë, nuk ma priste mendja në fillim në fakt. Kur ke nisur ti, ka qenë para 6 vite, 7 vite? Jo 6, ta ulëna ka kaluar gati 12-13 vite. Po, dhe ti de fakt ma keni qenë të parë që më keni mbështetur në rrjetet sociale si Instagrami, me anën e story dhe postimeve, kam qenë në radio me ju. Dhe kanë kaluar shumë vite. Nuk e di që ishin kaluar shumë vite. 12 vite, po. Të paktën 10 deri në 12 vite që ti je me sigurt, po. Dhe kur e nise ka qenë thjesht. Shiko, kur e nisa ka qenë një shpenzim i madh monetar për mua dhe familjen time, më duhet ta them të parë. Domthonë ka qenë një gjë që unë nuk e dija ku do shkoja, përderisa po e bëja, as nuk e kisha idenë që influencer mund të kishin rëndësi në të ardhmen, apo që ne mund të kishim benefitet tona, siç kemi tani fal punës tonë të madhe padyshim. Po pse e bëje? E bëja se e kisha shumë qef shopping, ta gjoja lek, të bëja pazar me veshje, të bëja foto, të tregoja jetën time në Instagram, dhe pse dukej pak e çuditshme në fillim, por e kisha qef ta bëja. Pa e ditur se ku do arrija fare. Dhe kur fillove që të vilje frytet e punës tënde? Të paktën 4 vitet e fundit. No, që do me thënë, për shumë vite... Për shumë vite... Ke shpenzuar më shumë se sa ke fituar. Kam shpenzuar dhe do të çdo dalje time them faleminderit mami, faleminderit babi sinqerisht, se jo ja u kam nxirr jetën. Ka pasur momente që ata në fakt kanë thënë gjithë. Kanë thënë dhe un kam patur gjithmonë një slogan timin, do ja u shpërblej një ditë. Mami, lekët nëse flasim për pazaret e vogla që bëja gjatë qëndrimeve në dyqane, në qendra tregtare, ma do ta shpërblej një ditë, lutem, duhet kjo bluza, më duhen këto. Ka qenë pak e lodhshme, e sikletshme, por që tani kur shikoj se sa mirë ndihem dhe sa popularitet kam krijuar, ndihem mirë. Edhe ata ndihen mirë, besoj. Po, patjetër, po, shumë. Në fakt, po jashtë problem. Vërtet, jo, vërtet shumë, po. Ka ndodhur ndonjëherë që të kanë dënuar në thonjtë dhe të kanë thënë, nuk të japi më lek, u mbyll rubinetin. Po, kanë thënë, patjetër. Dhe i kanë bajtur? E kanë bajtur, po. Si e ke bërë? Po, kam thënë do kaloj, është fazë momentale një, ja, hajde, bëja si bëja. Pastaj unë jam natyrë që me të qeshur i bëja për vete dhe ja u prisja mendjen. Sot, për të gjithë ata që na ndjekin dhe që ende nuk e besonin që ti je një blogere dhe influencer fiton. Na trego pak. Si është? Si funksionojnë bashkëpunimet? Si fitohen këto lekët? Shiko, padyshim pas një pune të madhe nuk ka asgjë for free apo nuk ka dhe pagesa nëse mund të flasim. Unë nuk e di me ty ndjen ai sikur jam në kafe dhe po flas sikur ti je në kafe. Po këtu ashtu jemi. Po, kështu që sigurisht që kjo është një punë, por punë e modernizuar e quaj unë dhe punë në kushte shtëpie. Domethënë, fitimet sigurisht që janë të kënaqshme të paktën për mua, ndoshta dikush mund të ketë objektive akoma dhe më të mëdha dhe nuk kënaqet asnjëherë. Unë jam gjithmonë me këmbë në tokë, duke mbështetur bizneset ashtu si bizneset më mbështesin mua. Kështu që e kam një punë të mirë fillt, mund ta quaj. Në qoftë se para 2 vitesh në një intervistë nuk e mbaj mend se ku kam thënë që jo, nuk është punë, vazhdon është pasion. Sot them që është punë. Dhe kjo tregon që këmbgulja shpërblet, bashkë dhe për të gjitha ato të rinj që na ndjekin tani dhe jo domosdoshmërisht janë duke bërë një gjë që ka lidhje me content creation. Po, çfarë lloj pune? Që nuk po marrin frutet. Duhet të investosh shumë që ti të arrish ato frutet. Ti vetë, ke pas momente ku ke dashur të dorëzohesh apo je mërzitur? Më beso fare, Ulona. Do të thënë Instagrami ka dhe këto ulje ngritje dhe jo gjithmonë shikueshmëria është on top ose mund të jetë siç ti në momentin që ti bën diçka të veçantë udhëtime etj etj, a besoj më kupton që shikueshmëria rritet akoma dhe më shumë. Mund të jetë shikueshmëria e ulët në bazë të ditëve dhe them s'ka problem, vazhdo, posto, mos e vri mendjen dhe nëse nuk merr komente pozitive ose edhe negative qofshin ato. Merë komente negative? Marë, jo sa më parë, ndoshtë ata një më shikojnë më serios dhe duke qënë se jam bërë mami, po më parë merja shumë, tani jo. Tani nuk marë. Jo, pse nuk pse merje më parë komente negative, cilat ishin ato, se ti je një personazh më duke shumë. Po nuk i pëlqenin kombinimet, nuk i pëlqenin flokët blu, nuk i pëlqenin flokët lila, je si papagall, je ashtu, do më komente negative kanë, do më ashtu më tepër në Shqipëri, që janë të pranishme, jo vetëm Shqipëri, dhe jashtë shikoj komentet e blogerit e huaja pa dushim që ka, po unë them janë ato që e mbaj ndo njerë gjallë Instagramin. Se komentet të bukura bëjmë gjithmonë dhe gjithmonë, po duhem pak ato, të kanë dikuar? Të kanë dikuar ndo njerë? Jo, jo. Si, ose ndoshta po kur e mendoj tani, ka patur raste që dhe jam mërzitur dhe më është bërë një si grop në stomak,
Por ka kaluar shumë shpejt. Por nuk ka ndikuar ajs për shkakun se ti të ndryshon stilin tënd apo? Jo, absolutisht, absolutisht fare. Çdo gjë ka ardhur sipas stilit të jetës time. Çdo ndryshim si në lukun tim apo në mënyrën e jetës time ka ardhur me moshë, e quaj jo ndryshime me moshë. Dhe në fakt shohim ndryshimet tek ty, e bën mbasi ke qenë po thua se gjithë jetën bjonde, bjonde, pink, lila, blu, mbaj mend në fillimet e mia, por shiko, duke kthyer kokën pas, këto eksperimente më kanë ndihmuar shumë edhe për të krijuar pak famë, në thonjë, ose për të rënë në sy në rrjetet sociale si Instagrami, si YouTube, TikTok akoma nuk e kam nisur. Po pa ç'ne? Nuk e gjej veten shumë. High five. Edhe unë nuk e gjej dot veten. E di që aty e merr atë vrullin e madh, por nuk e gjej dot veten. Mundohem ndonjëherë, por nuk dal dot nga natyra ime. Aty ndoshta duhet të përshtatesh pak më shumë. Edhe ka vajza që përshtaten shumë mirë dhe duken shumë shumë bukur, por unë nuk e bëj dot. Pak ndër tani, mbase do të gjej frymëzimi dhe do e bëj, nuk e di, nuk them asnjëherë kurrë, nuk më pëlqen, ndjek TikTok-un, shikoj vajza. Dhe djem, këngëtar, meme, çfarë nuk ka, domethënë kënaqesh, por që akoma nuk jam përfshirë vet. Edhe ishim te ndryshimet e tua, tani të shohim. Blune, bëre buzët para disa kohësh, sot je kthyer natyrale. Pse ndodhi ky ndryshim? Flokët që mbas shtatzanis, kur ngela shtatzan, vazhdova me këto të vjetra që mos i lyej flokët kur je shtatzan dhe thjesht vajta bëra një lyeje natyrale, u bazova tek rënja, një ndryshim për më të qenë më afër natyrales dhe thash sa të lind do shkoj do i dekoloroj, do i bëj bjonde, unë nuk ri kështu, nuk është vetja ime kjo, nuk jam unë, po do ti duke u parë hera herës në pasqyrë, duke dëgjuar dhe njerëzit afërmit e mi që ja u dëgjoj shumë fjalën si motrat edhe mami, edhe bashkëshorti padyshim dhe Kristit, që je më mirë kështu, mendoje të qëndrosh, thash, okay, që ka më mirë kështu dhe flokë e mori veten, se ishte si antena ulon, nuk e egzageroj. Po të shikosh postimet e mia atëre, flokët kanë qenë nuk e di si rria, vetullën e nxiva shumë, nuk e di dola jashtë vetes timen, ose mbas e shkojmë mbas trendit momental. Ishte një presion mbas e që ndjeve mbas edhe nga shoqëria e Instagramit, po them shoqëria në tërsi, jo, në tërsi jo. Si i kërkon vajzat, imazhet. Jo, se unë nuk është se isha shumë e përfshirë, ose ti më përfshin në botën e televizionit dhe mund të duhet një imazh më i kuruar, të më të shikon, duhet të ndryshosh diçka, erdhi natyrshëm. Me ndryshimin e flokëve, pasaj hoqa vetullat, se nuk lejoj as mikroblendik gjatë shtatzanisë. Domethënë, për mua shtatzania ka qenë gjithë gjyra që kanë sjellë ndryshimin dhe prandaj them që çdo gjë ndoshta është dhe me moshë. Nuk e di kështu mendoj unë. Me mosha jote, si thot me moshë sikur ti. Po mimi bajta 30. Po mimi e reti, ne po shkojmë 40 edhe po ankohem me sistemin gjë. Edhe pastaj buzët i kisha egzageruar, nuk e di, ti besoj mi kishe vënë, se gjithë i kishin vënë që buzët kishin shkuar too much. Unë t'i kisha vënë re, me gjitha t'unë jam parimit që kushdo mund të bëjt qëfar të doj përsa ko ndjetë mirë vetë. Dhe unë ndjesha mirë, dhe i në momenti që e pashë ishte too much. Erdhën dhe 2-3 komente me spec në Instagram, në fakt që mi vu në duke, se në njerë njeri u okej, okay, është ndjetë mirë, po kur ja vëre, ti do thua shumë se ti kam vërë edhe të afërmit e tu, pa tjetër, pa atyre si ja u vija veshin unë, se thosha këta janë shumë natyrë, duan këto gjërat shumë natyrale, minimaliste dhe i thosha se nuk merr një vesh jo. Se të thoshin edhe njerëzit e tu. Pa dyshim që po, çdo herë që shkoja bëja buzët, kjo është gabim, domethënë. Dhe doli fjala që të paktën në tiparet e mia ishte gabim, se unë i egzagjerova pak dhe mendova se jo të shkoj ti shkri. Edhe më beso kam patur aq shumë emocione aty. Kisha një ca miza, njësoj sikur do, domethënë njësoj sikur shkova tek materniteti për lindjen e Damianit, kisha atë moment. Se kishe frikë apo thonë nuk do të mpërqejmë vetja? Jo, frikë, se nuk e kam problem tek vetja. Më shumë se aty është shkon i bën përsëri, domethënë, por më shumë frikë o bobo. Si do dukem? Jo, si do dukem, do kem dhimbje, do më dhëmbje, do më dhëmbje, çai bëra vetes, domethënë nga qefi. Po ishte diçka shumë me shpejt. Ti në një lidhje prej Shumë vitesh. Është gjithmonë dakord partneri jot, Kristi, që ti e përmend gjithmonë me emër, po jo shumë i marrë se ai nuk ka qejf. Nuk ka qejf detaje. Është gjithmonë dakord për zgjedhjet e tua, si duket sikur është shumë mbështetës. Është mbështetës, por gjithmonë ka dhe një luftë nga mbas ndonjëherë për të arritur atë mbështetjen. Kristi është një natyrë shumë ndryshe nga unë, nuk e di nëse ka të bëjë shenja horoskopit binjakët. Unë jam shigjetari, unë jam shumë, jemi shigjetari. Do më kupton ose ka shumë dorë për ata që na ndjekin. Jemi shumë natyra të lira dhe duam shumë atë lirinë tonë, duam shumë të bukurën, të eksperimentojmë, aventuriere, të udhëtojmë. Kristi është natyrë pak më i vendosur, pak më i stepur, i mendon gjërat shumë herë para se të bëjë një veprim. Ndryshe nga unë që nuk e mendoj fare, për shkak që ky veprim mund të ketë dëm edhe unë shkoj. E bëj. Po, nuk e mendoj gjërë.
Po që them, Kristi ka qenë gjithmonë ajo pjesa ime që e plotëson të atë që mungon dhe të ku vendosmërin, seriozitetin, dhe dashe pa dashe jemi bërë shumë të lidhur pa dyshim bashk, por edhe konsultohemi bashk, e pyes edhe për vendimet të miat. Është ai nga ato partnerët që të ndihmon me foto, me video, me montazhe? Jo shumë, mos të bëj si këto që jemi shpirt binjak në këtë pjesë, nuk jemi. Ne ndihmon, ne duam të vërtetën. Ne madje kemi bërë një video në Instagram që dukemi shumë të lumtur. Unë e thash edhe në story pak me qeshur, dukemi shumë të lumtur në Instagram, duke gatuar bash. Po e kam parë atë video që po gatuan. Ona ka qenë një luft, dhe Kristi do mbrasi kur ta dëgjoj këtë, ka qenë një luft para se ta bëni atë. Po si të dalim në Instagram duke gatuar, po pse e ke problemi, thash, në gjithë shumë e mirë, të tregojmë pak që dhe meshkuj duhet gatuajnë, duhet bëjmë për shpije, ndihmojmë partneren, është, mendojnë nga kjo ani, thash, unë që është një mesazh shumë i mirë që mund të japim djegësve, që jo gjithmonë është ajo femra shtëpiake, ose femra që duhet rrisi fëmijën nga tua, e tjera, tjera. Shumë e vërtet. Më pëlqen që gjithmonë ta theksoj këtë gjë që është dhe mashkulli aty dhe jemi të barabartë në shtëpi. Po, do më nga që një luft, por e ka luam dhe u realizua video. Po si ishte kështu kur xhiron në xhirime sipër, ishte i lirshëm, i hyrin që e pastaj... Andi, qëfar për më ka pa në gjithë, po më nëzirë shumë, vetëm pak detajnë e dorës që po gatu. Pa me rakës, po t'ka farit, o shumë, ndërko që kamera në fëtyrë. Ndërko, do me thë nuk e se i ndryshe mëndja, nuk do bëhet blogger. Jo, jo, këtë gjë nuk e do fare, nuk do asë jetë, nuk ka asë Instagram, nuk do t'jetë fare në media sociale, ose në TikTok, Instagram, YouTube, rritë sociale fare. Po nga ty, bezdiset? Kur je gjatë gjithmonë? Bezdiset, kur jemi me pushime dhe unë jam gjithmonë me telefon në dorë dhe të anç, po lej një moment dhe unë të një themë, po shiko kjo është puna ime, unë po nuk e ndava me ndjekësi se qëfar po hata një ndrekë, se ndjekësi që janë mësuar që duhet shikojnë qa restoranti, sugjerimet, prandaj dhe Instagram mirë, se nuk mund të tregojmë në Instagram do njerë, shiko varë dhe se si njerëzit i ndajnë se qëfar të tregojmë në Instagram, unë jam mësuar që të tregojmë gjdo gjë, ndoshta jam dhe gabim, pa dyshim, por këshu e kam rjedhën e ditës time, që pa e kapur kamerë. E kap hapsit. Kur i akoma në gjendje kështu këto pije në temi, ti kap telefonin. Dhe... Shiko, kam dhe shumë... Instagrami nuk ti e pa akoma asa të lishmërin. Në udhëtimin që isha me gocat, gocat më vunë në duke, që Angelina ti e shumë më mirë live se sa në Instagram. Instagram duke është do shta pak me mbyllur dhe jo shumë vetë vetja. Ndërkoj që në jetën reale dhe me mikeshat e mia jam shumë chill, që ose më ta shuaj tjilë. Për isha këshu, po prit pak, unë kaj sa po bëjnë Instagram dhe po bëjnë shumë. Do mund të kap dhe vetën time të bëjnë monologë dhe të rritë të flasë, të bëjnë humor, nuk e di, nuk e bëjnë dotë. Pra ndaj them që Instagrami, ndoshta një dit mund të ashrytëzoj dhe 100% për të reguar dhe vetën time, se akoma nuk e kam të reguar, dhe se njerëzit mendojnë se... Ose unë me timen po e bëj, por ende jo. Po, se ti gjithmonë ke qenë, si do që ti e identifikuar si një blogere mode. Mode dhe gjithmonë me ato veshët, me ato imazhin e egrë para kamerës, që nuk të qesh buza. Si një modele, ta një do shofim edhe një Angelina mami. Po, unë hapa YouTube-in, kanalin e YouTube-it, po kishte, do në shumë angazhim, gjithë që unë nuk e kisha atë moment atë energjinë e duhur edhe e lash për gjysëm, po aty pashë fitova gogjan djekse të reja, që më njën ta ma mënyrën si unë komunikoj, si mendoj gjërat, dhe këshu, letja lëmë kosë, ndoshta gjërat bukra në presin. Pa tjetër, po ti kur durove 8 vite pa marrë benefite, tani, se kam problemi. Plasim pak edhe për djalin, dite që është pas pindjes e ti, ka ndryshuar jeta jote. Shiko, Aulona dhe shumë nuk ka ndryshuar. Ka ndryshuar se jam bërë shumë me dhënë bas familjes, bas shtëpis. Me përgjeshme, bas e nërmanisë. Me ndoj gjërat shumë herë, jam bërë shumë me ndjeshme me fëmijet, shumë me ndjeshme me fëmijet. Më parë nuk e kam patur atë ndjeshmërin dhe lidhjen me fëmijet. Tani jam bërë me fëmijet që sa i shikoj në rrugë shumë emocionale, ose kur të gjoj histori në televizor. Damianin, unë gjithmonë para lindjes, ose dhe para se të ngelja 7 zanë, kam patur një parim që ti mos ndryshoj jetën tënde me ardhjen e një pjesëtari të ri në familje ose familjes tënde, por ti përshtat e fëmijën tënde me jetën tënde dhe unë këtë gjë kam bërë. Damianin e kam përshtatur me jetën time, nuk kam patur ato ndryshime drastike që unë dhe të kaloja keqë, ndoshta si dëgjoj disa raste, por thjesht jam munduar që Damianin të përshtatet me mua, me jetën time, me stilin e jetesës tonë dhe ti jemi një familje e lumtur. Kam idenë që duke qenë mamaja e lumtur, babai dhe fëmia do jetë akoma dhe më i lumtur. Ti je ai një mini blogger, le të themi, ëh, sepse e ka nisur mirë rrugën. E ka nisur, po inshallah nuk ndodh si thon disa mikeshat mia që kur të rritet do të thotë Anxhi ose mama, çka ke bërë pse ke shfrytzuar imazhin tim në reklamë. Tani unë nuk jam dakord me këtë se deri në 18 vjeç prindë ka të drejtë të bëj çfarë të dojë. Ashtu, shumë mirë. Po unë këtë përgjigje do jap. Ah, këtë përgjigje jepi, se për atë fëmijë po punojmë. Po. Babi nuk jam mbushur mendje.
shfrytëzojnë po paktën. Po të paktën te Damiani po e shfrytëzojnë në thonjza. Po, se gajsa ka mundësi derisa të rritet e të thotë hiqe pak telefonin. Kur kisha para disa javësh që ishim të ftuar dhe po flisnim, i thash po për një fëmijë të dytë, s'ke menduar dhe ta kur të më thon sponsorat. Të të pyesë ty, ti ke menduar për një fëmijë tjetër? Un pa lindur Damiani dhe pa ngelur Shtatzan, të shikoj se shigjetar që jam, i kam pak me plan gjërat. Edhe Shtatzania ka qenë me plan, pa dyshim, duke qenë se shumë vite me Kristi, më bashketuam edhe 3 vite, thamë, na duhet diçka e re në familjen tonë, na duhet ndjesi të reja, na duhet ta mbushim familjen. Ne kemi edhe qenushën tonë dua, por si do qoftë na duhet edhe një fëmijë. Dhe unë kam dashur gjithmonë 3 fëmijë, ne vetë në familjen tonë jemi 4, 3 vajza dhe një djalë, dhe familja, shtëpia është gjithmonë plot. Në qoftë se motra madhe ka udhëtuar jashtë, jemi ne të tjera që zëvendësojmë mamin. Edhe unë mendoj këtë gjë, po kur unë të jenë një moshë më të madhe, në që ose unë do kem Damianin dhe një fëmi tjetër, ja ti i ki njëri jashtë, qa nuk mendoj, do më thënë, duat kem tre familje të madhe, organizimet të mdhaja, dhe po do i bëj dhe dy tjerë. E ke ndarë? E kam ndarë, më ndolli, qa të ndolli, do i bëj dhe dy tjerë. Kur do e bësh të dytën? Po shumë shpej do e filloj. Po pra e se. Si ti na për afer. Si bëju si këto. Shiko, kur të ta sjelli Zotë. Pa tjetër, pa tjetër, po dhe një plan duhet. Ti, do më dhe se më pyesin dhe këtë përgjinin qa e do, tjenë qa tjenë gjithmonë, tjenë mirë, tjenë të lumë. Për një gocë e diru që e do, ti që ta marrë. Ta do shpirti, pa po dole shuna, mos atë gjojtë. Se dhe, shika, unë dhe, kur linda Damiani, këtë thosha, po mirë dhe ti të vajzë, okej. Sinqerisht, më duke shumë e frikshme të rrisja një qonë. Nuk e di, më duke një ndjesi që nuk do përshtatesha, nuk e mendoja shumë mama të zojmë vete me një vajzë, duke qënë se jam vajzë vetë ndoshta edhe ndjeja shumë më të afërt. Po do ti që është një ndjesi shumë e këndshme, shumë, nuk e di, më pëlqen shumë. Mendoj që të pëlqen ti është ma gocë edhe se bën kombinime më të bukra me veshje. Ndoshta, po. Thuat vërtetën. Po hajtë i bime mami këto, s'ka që ka mami verën që më përshtatet. Në fakt, aty do dilja, e ke bërë edhe mami një mami blogger dhe personaj. Disa qef kishtë të vinde këtu, do vitë takoja u lonë, po kishim babi me vete dhe i thashe, ma shko një bëni një gjiro, aty pini një kafe. Ke qëndër të pare, në fakt që e ke këthyre mami një personaj në Instagram, para që të shumë personaj që publik. Aulona, sinqerisht, mami në dua shumë, edhe babi në dua shumë. Sho dhe si shoqja ime dhe babin si shoku im. Bëj mua bete shumë lirshëm dhe ndoshta këtë liri që ata më kanë lënë, unë duat ja u lë fëmijëve të mi dhe kam një objektiv shumë të qartë se si unë duat arris Damianin dhe fëmijët e tjerë që do vinë. Njësoj si që më ka rritur mua mami me babin, se më kanë lënë vërtet shumë të lirë në zgjedhjet e mia dhe asnjëherë nuk na kanë stepur asnjë lloj gjë. Përveç se na kanë mbështetur siç e thashë në fillim, si nga ana ekonomike që kanë punuar shumë fort, nuk është se kemi një gjendje ekonomike wow, ama kanë dalë nga vetja vet, kanë dalë nga vetja tyre për të na mbështetur të katërt fëmijëve. Këtë gjë do bëj dhe me fëmijët e mi dhe këtë gjë e kam shumë të qartë. Dhe mami, duke qenë se ne erdhëm në Tiranë dhe nuk ka shumë njerëz që mund të dalin përveç tezës tonë që është larg me lagjen që ne jemi. Dhe aty duhet t'i jesh ti ajo që ta nxjerrësh mamin, duke qenë se Tirana është e madhe, ne kemi shumë të thjeshtë për të përshtatur me Tiranën, pasi jemi më të reja, kemi shoqëri etj etj. Edhe unë vendosa që në çdo event që do më ftonin, unë do merja mamin. Dhe në fillim kur shkoja e thosha gocave, jo se s'm lë mami të vi, po e marr se ka qef dali se mos ti kuptoheshin që më shoqëronte mami kudo. Se nuk të linte. Por që domun personi i parë që unë merja në telefon ku më ftonin, ishte hëma, do të vishte ky eventin ku mami thoshte jo, detyrohesha pastaj merja mikeshat e mia që i kanë vërtet të mira dhe ato, i përshëndes ose motrën. Po kjo është shumë e bukur, dhe është me të vërtetë një mesazh shumë i bukur. Jo, domethënë kam idenë që çdo kush duhet kaloj sa më shumë kohë me prindrit e tyre, aq sa kemi mundësi, atë moment që ne kemi mundësi ta kalojmë. Unë dhe pse jam larguar nga shtëpia, pothuajse çdo mbazitë shkoj tek mami dhe tek babi, që s'së kemi afër dhe me zona, por shkoj. Më ndihmojnë edhe me Damianin normalisht. Tani edhe kam si moment shplodhje atë qëndrimit e mami. Kemi parë në Instagram dhe kemi marrë një goxha shtëpi me pishinë. Po, ne tani jemi tek apartamenti, por shtëpia po merret për qëllime të tjera, që ndoshta mund t'i diskutojmë në një moment tjetër dhe kemi po angazhohemi aty kështu totalisht. Kristi nga mëngjesi në darkë dhe jemi shtrënguar pak. Kur je influencer, duhet një shtëpi që të bësh content tamam. Kontentin, o zot, me zjo pres të mbaroj që mos të bredh hoteleve, Aulona se vdisha. I kam bërë 5 dhoma gjumi aty dhe 5 dhoma do jenë ndryshe që unë të kem atë kontentin që dua në Instagram, se nuk mundem. Thoni pasaj që nuk është punë e vështirë. Është shumë punë e vështirë. Për ta mbyllur, për te të qenë një influencer dhe të pasurit Instagramit që është një biznes. E ke menduar të ishte shumë blogger influencer të tjerë në basit hapësh një biznes të ndin?
ky ka qenë objektivi im në fillim dhe unë kam thënë edhe në kanalin tim në YouTube kur kisha atëherë edhe flisja që unë dua të hap një brand timin, por nuk e kam atë energjinë dhe atë gjën për ta patur. Kështu që jo, ndoshta mund të kem ndonjë bashkëpunim me brand që mund të kemi një linjën tonë të përkohshme, por jo, nuk e kam atë energjinë dhe unë funksionoj shumë me energji, e dua shumë universin, se nuk dua të filloj të flas për këtë tani se dua nuk mund të dukem çuditshëm para ndjekësve, por që nuk e gjej veten gati për ta patur. Ndoshta më vonë nuk i diet për momentin. Kjo fokusi është Instagrami, blogu dhe vila. Që po bëj? Vila, po. E jep me që rapër në tjere që më të duam. Pra, ndaj thashe. A, okej, që më të duam në një dhombë. Angelina, falem deri shumë. Falem deri shumë, Aulona. U knasha dhe shiova shumë. Edhe unë. Uroj t'ja kërën shuar dhe ju, edhe pse jam e bindur për këtë, ka publicitet dhe pasaj vinë ata dy skandalozët.